Drita Bajrami para 2 vjetësh vuri re një ndryshim në gjirin e saj. E në nëntor të vitit të kaluar, ajo u diagnostikua me kancer të gjirit. Refen se si u balafaqua me këtë sëmundje. Në momente janë shumë shtira, janë depresive, janë mundshme, janë i paramenon sene që ka dolin mas operacionit, a ki me kona i persona, a s'ki me konë, është një ndryshim i madh, po njëri duhet me kumë pak optimist, të unë jëmë optimistë shumë. Edhe, dy që shi i dola. Ja, dola e që mirë jëmë shënësh, po punoj, jëmë optimistë shumë. Vetëm në 8 mujorin e partë të këti viti, në Institutin e Onkologjisë janë paracitur mbi 200 rastet e reja me kancer të gjirit. Këtë viti kemi 229, ndërsko vitin e kalum kanë qenë 221. Pra, numër është afërsisht i njëjtë, edhe do të mbyllet me numër afërsisht njëjtë. Mujë me thonë që raportimi o shtu, raportimi është ma nivel, ndryshimi i listës është më rëndësi, pra pasurimi i listës me produkte të reja. Një kontribut të madhë në vedjesimin për kancerin e gjirit e ka dhënë vite me radhë Qendra Kosovare për luftimin e kancerit të gjirit, Jeta Vita, në bashkëpunim me Shoqatën e Onkologëve të Kosovës. Mund t'ju them se për këtë smundje din çdo gru, din çdo familje dhe interesimi tyre për të bë kontrola gjatë këti muji është jashtëzakonshëm. Për fat keq, ne këto kontrola duhet t'i bënim dhe të kishim mundësi t'i bënim në për gjitha institucionet tona edhe gjithë vitit. Por kjo është situata dhe më vjen shumë keq. Po mendoj se jemi diçka më mirë në aspektin e vetëdijesimit dhe ngritjes së kësaj vetëdije që po flitet vazhdimisht. Me faktin se aty ku po shkojmë, aty ku po diskutojmë me komunitet, me gra, me edhe në zonat më të larta, më rurale ndoshta, po flitet më lirshëm për këtë temë, domethënë. Për shkak të mungesës së ndihmës financiare nga institucionet, organizata Jeta Vita ka ndërmarrë një iniciativë për krijimin e një fondi për gratë me kancer në gjinë. Me mundësinë që na ka dhënë Telekomi i Kosovës, Vala Pink, që të krijohet një fond me mesazhet e popullatës me numrin 55101, do të thotë të krijohet një fond për ndihmë këtyre grave të atakuara me kancer të gjirit. Drita Bajrami ka një mesazh për të gjitha gratë që preken nga kanceri i gjirit. Kur mos më nal, kur mos më thonë jam e smut. Gjithë dhe të më thonë jam mirë edhe boha me mirë. Edhe veç për para. Të dhënat zyrtare tregojnë se në botë në vit paraqiten 14 milion raste të reja me kancer.